Moti i keq dhe rreshjet e dendura të shiut kanë përfshirë prej disa ditësh vendin, ndërsa janë shkaktuar përmbytje masive në të gjithë Shqipërinë. Pavarësisht situatës alarmante, ministri i Bujqësisë Andi Salla është kujtuar të dalë mbrëmjen e sotme në terren edhe pikërisht natën, ku problemet për shkak të errësirës evidentohen me vështirësi ose fare. Edhe pse ka marrë mundimin të dalë jashtë zyrës dhe të shohë nga afër çfarë kanë shkaktuar përmbytjet konkretisht në fshatin Sheqeras të Maliqit, ministri nuk merret vesh se çfarë thotë. Ne kemi disa çarje në disa nga gjeneratorat e disa nga lumeve, ne këtu jemi në një nga rrugët që ne jemi duke shkuar për në çarje në mënyrë që ditën apo sonte dhe deri nesër mëngjes ne kemi arritur që të përmbyllim të pjesën e dëmeve çarjeve të gjeneratorave, ku ne pak më parë ishim në një tjetër problematik. Si duket, Andi Salla ka marrë kohë për të dalë në terren për shkak se është shumë i zënë me lëvizjet që po bën në ministrinë që drejton. Ministri po i nderon të gjithë njerëzit që kanë në strukturat e kësaj ministrie me një qëllim të vetëm. Ai ka filluar betejën e tij për të rritur politikisht dhe qëllimi është që të zëvendësojë Arbian Mazniku në pozicionin kyç të drejtuesit politik të PS-s në Elbasan. Për të forcuar politikisht ai po bën këto lëvizje si qoka, pra për t'u dhënë personave që kanë influencë në qarkun e Elbasanit, apo shesin mend se kanë 2/5 apo 10 vota, përfshir individ të caktuar me dosje të dyshimta, që të marrin ofiqe në Ministrinë e Bujqësisë dhe më pas Andi Salla të luftoj për të bërë drejtues politik i qarkut të Elbasanit.